Rini, o Rini, ti je një shakatore e ëmbël. Ti fillon shumë vonë, me daljen e zemrës, jashkuptimeve, me kthimin e aromës drejt natyrës, cirkuitet e lodhshme abstrakte, terrori datës së taksës, sidomos gjoba e fundit e makinës, të cilën ende nuk e kam paguar. O Rini, ti fillon kur ecën rishtas njeriu në këmbë, më në fund i ikën sofikimit të qytetit, numëron 100 darkat në xhep pa frikën për nesër. Mishi rrudhet, ndërsa shpirti shtrihet në një liri nudo, jashtë rrobës sociale, plakjes racionale. O Rini, ti je një shakatore e çuditshme, na bën serioz më në fund kundrejt vetës, sepse ti vjen shumë vonë. Dallimi. Gjithë lëvizja ndoste në atë dallim, se si ndihej vetë, si e perceptonin. Ky dallim pa emër ishte një mister. Nuk ishte shkencë për të, nuk ishte medicinë. Ky dallim zhdukej kur ajo gjente dashurinë. Gjente dashurinë, merte aratinë, ëngjëjt e mbronin, zotat e sulmonin, derisa të binte rishtas në dallim. Të mos ndalej pritja në përqarkullim, hapësira mos dehej deri në agim. Zotat e sulmonin, ëngjëjt fort e donin, vdisnin Apollonët nga që nuk guxonin. O Rini, ti je një shakatore e çuditshme, sepse ti vjen shumë vonë.